Ajo që farë do të theksoj që e, nuk është një, një individ caktuar, është grupi parlamentari për dosë, që pas gjithëve të datës 6, ma di me datë 7 mars, grupi parlamentari për dosë është mbledu dhe i ka kërkuar dërheqje Zotit Basha. Dhe grupi ka qenë unik në këtë qëndrim, e, më shumë se sa rrët 20 beta që kanë qenë pranishëm. Ma di, jo, jo vëtëm i ka kërkuar largimin, po ka kërkuar me ngullë për të ndodhur bashkimi i pëdos. Dhe kemi kërkuar që të dyja kajet, ose të dyja pjeset e pëdos, duhet që të, të, të jenë promotori kryesor i bashkimit të E them këte fakt për të reguar që datë heku nuk ishte një vendim gjykate, ma djetë mos temi që vendimi gjykate nuk është i formës për dhe so që flasim, dhe atëherë në kemi kërkuar grupi parlamentar që të ketë një bashkim. Pra shfarë thot që Kjo nuk është një zë që ka ardhur në këtë momente, po ka ardhur fix pas zgjedev të 6 marsit, dhe ma dje kemi kërkuar që uh, uh, të dyja grupimet të, të kenjë një, një, një uh, uh, komision për bashkët dhe një draft se si mund të bëhet zidhja dhe, dhe bashkimi për dësë. Ajo, ajo se shfar uh, uh, ka ndodhur pastaj në vazhdim ka qenë se uh, me daljen e vendimit gjykatës shkollës shkallës pare, cilë e nuk është a formës prerë, ka qenë një qëndrim ndryshe. Unë do të them që uh, është apsurde që të konsiderohet uh, po themi uh, kuvendi i datës një mëdhjet si fuqi plot, edhe për thjesht për, për faktin, sepse ky kuvend ka shkarkua zdo loj strukture, edhe kryetarin e partis, edhe kryesin e partis, edhe kryedin komtar, <coughs> dhe zdo struktur tjetër, edhe kryetarët e degve, pra nuk ka asë një struktur legjitime për përjashtuar Komisionit të Rithemelimit me, me 29 veta. është e papranushme që një parti politike të, të shkelë gjithdo regullë satuorë dhe jetë me, me një grupim të tilë.